Mirëmbrëma, takohemi së bashku në emisionin Konak këtu në televizionin Sot Shtat. Sonte në Konak është rektori i Universitetit të Korçës, profesor doktor Dimitër Bello. Bello, faleminderit që jeni në Konak. Kënaqësit jam në Konakun tuaj. Faleminderit, edhe për mua shumë kënaqësi. Zoti Bello, vetëm pak ditë më parë në rektoratin e universitetit ka qenë pranishme ministra e Arsimit të Shkencës. A mund të na bëni një dije çfarë është diskutuar në këtë takim? Atëre, Ministria e Arsimit ka qenë gjithë ditën në qytetin e Korçës, ka filluar me një veprimtari ku në shkruaj një marveshje midis Ministrisë së Arsimit dhe Bashkisë Korçë për kartën e studentit, dhe më pas në ambjentet e rektoratit është bërë një takim me një pjesë të stafit akademik të universitetit, ku u njohë me problematikat që kalon universiteti ynë, dhe sfidat që na presin për të ardhmen, sidomos në pjesën e profilizimit të universiteteve. Okay, atëherë me qenë se ju e filluat me kartën e studentit, me këtë kartë që në fakt është folur shpesh, është folur shumë, madje në shumë fushata elektorale është fol nga institucionet ose më saktë bashkitë, jo vetëm të Korçës, por edhe të tjera të vendit për kartën e studentit. Në qoftë se kjo marrëveshje, pra ka firmën e dy palëve, nga njëra anë të kryetarit të Bashkisë së Korçës dhe nga ana tjetër të titullarës së Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Çfarë përfitojnë studentët me këtë kartë të studentit? Karta e studentit përfitojnë në një pjesë të shërbimeve që afrojnë bashkitë përkatëse, si mund Bashkia e Korçës, ku studentët kanë tarifa zero ose tarifa të reduktuara në shërbime të ndryshme që i numëroi atë ditë kryetari i bashkisë, por që me vendime të mëvonshme ndoshta mund të shtohen edhe shërbime të tjera, të cilat i përfitojnë tashmë studentët me të pajisur me këtë kartë. Atëherë, vim të ka jo, thatë që bëhet fjalë, ose mesa këtë takim me ministrin, kishtë bëndë me së tepërmi me profilizimin e programeve të studimit dhe universitetin tuaj? Universiteti i Korçës prej disa muajsh është pjesë e një projekti ku hartohet një strategji afatgjate e universitetit për të parë edhe profilizimin e mundshëm të universiteteve, si që do kalojnë më pas të gjitha universitetet e tjera. Korça është pilot? Korça është në projekt për momentin dhe kanë ardhur tre studius të diasporës, profesor universitetesh, të cilat shikojnë gjitha kapacitetet që kemi ne, programet që afrojnë, dhe si mund të jetë kjo në të ardhmen e afërt. Për pyetja ime është, si mund të jetë në të ardhmen e afërt? Shumë universitetet për hirë së vërtetës, të gjitha universitetet e vendit janë në përball sfida shumë të vështira, sepse është punuar me vite me radhë, janë hapur programe edhe pa asnjë lloj kriteri, pa u matur edhe tregu i punës, pa parë kapacitetet e mundshme nëse mund të përballohet ose jo. Dhe këto ka sjell një mingarkes programesh, ku një pjesë e tyre, tani duke pasur që çdo universitet mund ta ketë të njëtin program studimi, ka sjellë atë që një pjesë e programeve janë drejt mbylljes, sepse janë shpërndarë shumë keq në territorin e vendit. Ju po thoni se në qoftë se Korça do ketë një program, po themi, studimit, nuk po themi se për çfarë bëhet fjalë, kjo do thotë se universitetet e tjera këtë program nuk do ta kenë, apo do ta kenë dy dhe jo më shumë universitete? Profilizimi atë përkupton, pra në qoftë se Korça ka një profil të caktuar me disa programe studimi, kjo do të thotë që mund të ketë maksimum një universitet tjetër ose një universitet i qendrës së Tiranës, që ata pjesën ndërmuese i kanë të profilizuar, sepse universitetet e Tiranës kemi Universitetin Politeknik që është i profilizuar, është Universiteti i Sporteve që është i profilizuar, profilin sporte, i mjekësisë dhe i arteve. Vetëm Universiteti i Tiranës, a i ka ngelur që është me shumë profile, pra që është përzjerje. Kurse të tjerët janë profilizuar. Në këtë pjesë do kalojnë edhe universitetet rajonale, që i quajmë. Si që është edhe këj Korçës? Si që është edhe i Korçës, që të profilizohen, pra të ngelen ato programet të cilat ka nevoj tregu që të ketë edhe student mjaftushëm. Pra studentët që mos kemi si tani që ne studentët i marim kryesisht nga qarku i Korçës, po të kesh student nga gjithë trevat shqipfolse, po pse jo edhe më gjatë. Pra gjithmonë në qoftë se do të arrim tek profilizimi i këtyre programeve studimit. Kur profilizohen, sepse një program studimi do jetë maksimum në dy universitete, kështu që
duan s'duan ata që duan të vazhdojnë në këto programe studimi do të sjellin këto universitete që janë. Zoti rektor, këto ekspertë ardhur nga diaspora kanë studiuar thatë edhe tregun e punës dhe me pas cilat mund të jenë programet e studimit. Ata kanë marrë shumë të dhëna edhe për të universitetit, edhe të tregut, kanë bërë takime me gjithë faktorët dhe aktorët rajonalë, por edhe më gjërë, pra edhe më Ministrinë e Arsimit, të gjitha programet që kemi ne, studimet që kemi bërë në lidhje me punësimin e tyre, kapacitetet që kemi ne, dhe në bazë të kësaj do hartoj kanë edhe një takim tjetër, që është afër tani në prill, që do vinë përsëri, nga data 9-12 prill, që do bëjmë dhe një takim të radhës, dhe ata dalin me një raport përfundimtar që propozojnë diçka, ose ata mund të marrin vendin. Që propozojnë se si mund të ecet më tej për një strategji afatgjatë. Ju pak a shumë e keni një informacion para prak se si mund të funksionojnë këtë profilizim gjithnjë si pas këtyre ekspertve të ardhur nga diaspora? Unë e thash se si do funksionoj, po konkretisht çfarë masash do të merren, unë nuk mund ta di këtë sepse ata e përcaktojnë ekspertët. Jo, unë e prisin këtë përgjigjen tënde diplomatike, por jam i bindur se ju keni më shumë informacion se sa mund të ketë një gazetar si unë, apo edhe pedagog të tjerë të Universitetit të Korçës. E unë për këtë arsye thash, nëse mundeni, nëse na jep diçka më tepër edhe në interes të atyre që janë duke. Nëse unë do kisha informacion, unë do të loboja që këto programe që mund të rrezikohen për të na jetur ne do loboja për të mbajtur. Sepse varet se në kë universitet ngelen X program, Y program e kështu me radhë. Pra, ne jemi të vetëdijshëm që kemi shumë programe, jashtë kapaciteteve ndoshta të universitetit, por një pjesë e tyre duhen riformuluar, duhen rregulluar kurrikulat, pra në gjithnjë në përshtatje me tregun e punës, edhe profilizimet se cili universitet çfarë do mbaj. Dhe në dijenin time të paktën nuk dihet se si do të veprohet, ne kemi fatin që jemi universiteti i parë dhe ka përfitime gjithë një kurje i parë. E gjithë kjo erdhi edhe për shkak të asaj shkundje që dhe ju vetë, por dhe senati i bëtë këtyre programeve dhe mjalë funksionimit të këti universiteti rajonal, po themi, dhe si mund të ishte modeli i një universiteti të tilë? Ne jemi munduar gjithë një edhe senati, gjithë janë munduar që programet të ndryshme, kur shikojmë që në paket numri studentëve të rikonceptohen, të bëhen programet të prafërta të ndryshme, gjithë një të janë në përshtatje me tregun. Por gjithnjë kjo duhet jetë politikë edhe më e gjerë se sa universitares, ne ka që fuqi kemi për të parë. Kur thoni politikë më e gjerë, çfarë keni parasysh? Pra politika e qeverisë, se si dhe ku do t'i shpërndaj këto programe studimi, ku janë kapacitetet më të fuqishme, ku mendohet që t'jetë më mirë, por që Universiteti Korçës besoj do ketë një zhvillim të ri më të mirë se nga këtë që kemi. Jo me pak se dy herë thatë kapacitetet. Keni parasysh kapacitetet e pedagogve, pra të mësimdhënjes? Gjitha kapacitetet përfshihen të pedagogve, të laboratorve, të studentëve, të tregut, gjithë një në përshtatje me tregun. Kapacitetet përfshihen gjithë shka brënda universitetit. Kur thatë që do jetë një raport, që ose më të quajmë përfundimtar, në muajnë prill, nga ekspertët? Në prill do bëhet takimi fundit që është që edhe ati ndoshta në propozohet një draft raport. Do ketë i takim me senatorët e këti universitetit, apo me një grupë pedagogës? Me atë që parashikoj në vetë ata, në herën që shkoj, që ka qenë gjatë muajt në nëntorë, më saraj kur ishte, ata kanë bërë me ata që mendonin me shefa departamente, shpërgjegjësit e departamenteve, me dekanat, me një pjesë të bordit të administrimit, me të gjithë të universitetin, ata që mendojnë ata se kanë nevoj për të vjellë mendime ose për të marë ekstraktet e ndryshme për të nxjerë një përfundim sa më të sakt, sa më objektiv. Zoti Bello, njësur edhe nga përvoja juaj e male, duhet të pranojmë këte. Atëherë, ju si e mendoni këte universitet të profilizuar, flasë për Universitetin e Korçës? Si e mendoni ju? Profilizimi është shpëtim. Në qofë se ne vazhdojmë kështu, pak nga pak në mpaken ato, dhjetë që numri popullësis bje në rang rajonit i qarkut dhe kjo do reflektojt direkt në programet e studimit dhe të qenit programet studimi në të gjitha universitetet sa mund të keme 12 të paktën që janë universitetet publike do të ashteron të profilizimi e shpëtim i dhimshëm nga anë tjetër? Reformat gjithë njanë me dhimbje për që
dhimbje që kthehet në forcë më pas. Ju vazhdoni të metni besnik kësaj. Jemi në momentin e duhur për ta bërë një profilizim, një reformë të tillë. Jemi në momentin e duhur. Jemi në momentin e duhur sepse e shikojmë vetë që shumë programe na rrezikohen. Këto programe mund të përforcohen vetëm nëse ngelen të jenë unike, programe që i ka për shumë vetëm Korça dhe Shkodra, fjala vjen ose Korça dhe një universitet i Tiranës. Kështu që duke qenë kështu, më të pak të programet, atër ke mundësi edhe ti planifikosh dhe programet do jenë me student. Momentarisht kemi 56 programe në mësosh e gabuar? Janë 58 programe, po këtu përfshien dhe masterat, përfshien dhe dy vjeçarët, kështu që janë të gjitha. Ju po thoni se janë shumë, kaq programe, dhe ne nuk kemi kapacitetet e duhura për ti, apo tregu i punës nuk është... kanë shumë, jo vetëm Korçë. Korça mund tjetë që ka më pak se të gjitha, po të tjerat kanë aqë shumë bëngë kërkesë sa dhe njerë nuk e di a janë në gjendje të i dinë se sa programe shkanë aqë shumë programe janë apur. Korça prapë është nga ta që janë me më pak programe që më kolaj të menagjushme. Dhe ndoshta prandaj është gjetur dhe Korça, unë them që është zgjedhje e mirë dhe është në favor të universitetit tonë, zgjedhja në këtë projekt si të parët për të aprovuar këtë. Zoti Bello, kur e hollet, po shprejmë kështu edhe tek pjesa sportive, e hollet dorashkën e profilizimit për të bërë një reformë në arsimin e lartë, pra duke se Korça me ju, ishte ajo që i trazoj ujrat fort, a patët telefonata gjatë atyre ditëve se media ka qenë në shumë e fokusuar tek ju dhe Universiteti Korçës, po nga universitetet e tjera, a patët në një telefonat, çfarë po bën Zoti Bello? Telefonat kam pasur edhe biseda direkte që pse duhet të tregoj. Dgjoj, ne nëse nuk e tregojmë si është e vërteta, nëse nuk e shikojmë plagën ku është, nuk ka për të domajiset dhe nuk ka për të shëruar. Them, prandaj thash është e dhimbshme, është e dhimbshme sepse është plagë, por me medikamentet e duhura që do i vendosim, ajo shërohet dhe bëhet e shëndetshme më pas. Natyrisht që ka, po ne unë jam me atë që nuk duhet të vegjetojmë në këtë, të vazhdojmë kështu ta shtymë sa ta shtymë, nuk shtyhet. Nuk shtyhet. Nuk shtyhet se do shkosh drejt mbylljes. Reagimi më i madh ka qenë nga studentët apo nga pedagogët? Jo, nga Universiteti i Korçës nuk kam pasur ndonjë. Ne të gjithë jemi në të paktën jemi koshient për atë që duhet një lëvizje, duhet një ndryshim në gjithë strukturën e universitetit, po edhe gjithë universitetit, po ne po flasim konkretisht për to. Po pra, pikrisht, për Korçën jemi më tepër të interesuar. Për të mbajtur programe, Korça ka programe të akredituara, shkëlqyer me maksimumin e pikëve, po ka shumë programe të tilla që mund të rezistojnë tregut tash për të punës. Dhe unë mendoj që Korça do jetë e vlerësuar gjithkohon dhe do ketë programet mjaftueshëm për të qenë një universitet dinjitos në të ardhme. E ke fjallin për fakultetin ekonomik, atë të bujësis, unë flasë për gjithë departamentet e infirmeris dhe degën e sporteve, apo? Shiko, për qenë të saktë, këto i vendos qeveria, se cilat më shumë i duen programa, po jo, sepse janë të gjitha që paguen nga bugjeti i shtetit. E qartë, por. Dhe nëse një program del që ti plotëson tregun vandas, dhe mbi prodhon për jashtë ku është leverdia e shtetit për të mbajtur programe të tila. Programe të cilat taksat pagusit, kërë pagojnë për program të saktuar, që këj kuadrë nesër të dalë një kuadrë jaftë, shërbej vëndit të ti. Dhe naturisht që në këtë trek, në qofë se themi tani që ekonomik ose gjullet tërsita kapim të këvetja që më sujtë e këtë jetë, gjullet tërsi ka qdo universitetë. A na nevojiten ka që edhe qeveria këto i ka shpallur edhe programe prioritare? Dhe a na nevojiten ne ka që shumë mësus sa të prodhojnë gjithë universitetet? Apo mund të ambajnë dy universitetet? Në kushte kur edhe vetë tregu është i tengopur? Është i tengopur dhe kështu që do mbajen ato programe që universiteti mund të mbajnë më mirë. Atëherë, këthejmë edhe njërë për të kajo që thash, njësur dhe nga përvoja ju e cilat programet, edhe njërë tjetër po e bëjpytin, po të njësën e të njëtën formë, pra cilat nga programet mund të rrinë mirë në Universitetin e Korçës? Unë do përpichem që të gjitha programet të rrinë mirë, të riorganizohen, të ristrukturohen, si që i kërkon tregu dhe të mbjetojnë. Edhe me i numër të reduktuar studentesh në këto programet? Në qofë se a i program
Tani, kur themi profilizim, ti nuk mund t'i mbash të gjitha, se nuk të lëkush. Po pra, unë... Se me ashtë ku jemi profilizim. Tu po këmë ngurë. Pra, donge, po nuk e di se... Se më thoni të gjitha programet, dhe ne po flasim drejt profilizimit... Nuk varen nga ne. Po nga kush? Janë mekanizmat nga lartë që i kontrollojnë këto dhe shteti është aji që i shikon gjithë tregun se si po ecëm dhe ku duhet investojmë shumë dhe ku duhet më pak. Sepse edhe këto për programet prioritare që u danë, këto bursat që... Do dalë më vonë atë. Po. Edhe ato, në më thënë, shteti mund tjetë vetë dirigent që të shikojë ku ka prioritet të prioriteteve. Zonja... Vërtet ka nevoj për kaqë shumë që të paguajmë ne për... Pra po kapim të gjullit rësia, se mos kryojnë në keq kuptime të programet e tjera, me që gjullit rësia përsëri ishte në programet prioritare. A kemi nevojnë dhe a duhet shteti të investoj për të mbajtur krizë ka, po ka tek mësuesia, për shumë që është matematika, fizika, kimia, këto janë në krizë, dhe shteti nëse mund të investoj vërtet që do ketë dy programet e tjela, një do ketë tjera. Në Korçë ka programet e tjela, po ka pak interes nga maturantët. Pse në kjo zoti Bello? Kur edhe vetë tregu i punës kërkon, pra kemi të bëjmë me maturantë, me nxënës që nuk kanë mesatarën e dur, prirje për studiuar në këto programe, apo qëfar arsyesh janë? Këtu janë pastaj reforma që duhet të ndërmarrë më të gjëra, jo vetëm të universitetit. Në radhë parë prestigji mësuesit, Mësuesit ndoshta duhen parë, a duhen paguar gjithë mësuesit një lloj? Po thoni në arsimin duhen parë universitar. Dhe aji për arsimin me që ne përgjeri mësus. Të shijet njërë kjo. Kohës gjatja e studimit të mësuesis, që është më shumë se sa duhet, me dojnë. E kanë reduktuar pak. Nga ekspertët është reduktuar pak muaj, po këto mund të reduktojt edhe më shumë. Mos harojmë që dikur, mësusit që nga kanë mësuar, ne kanë mbaruar edhe me 3 vjeçar dhe me 4 vjeçar dhe kanë që mësus shumë të zotët. Po. Do është edhe më të mirë se këta që kemi nësot, duhet ripar edhe njërë, kjo prandaj thash reforma duhet jenë pak më të thella se sa vetëm të universitetit. Duhet parë dhe pikërisht këtu shteti mund të shikoj këto programe të cilat rrezikohen. Kush prej universiteteve, cili prej universiteteve mund t'i mbaj? Dhe atje shihen kapacitetet, për shembull, kush mund të mbaj fizikën, kush mund të mbaj matematikën. Për shembull, në këtë pjesë ne tek matematikë, fizika, tek këto ka ngelur vetëm Universiteti i Tiranës që ka, pak, edhe Tirana edhe ne. Universitetet e tjera rajonali kanë mbyllur, se nuk kanë pasur. Ne akoma mbjetojmë... Ndërkohë që tregu i punës kërkon. Tregu i punës kërkon shumë prej këtyre, për thash, njerëzit janë prirur të shkojnë të ku është më e lehta dhe që mund të dalë më shpejt, që mos ketë kosto të gjata. Pra ndaj thash që këto politika nuk mund të bëhen thjesht nga universiteti, janë më të gjera, duhet jenë rang qeveritar, politik. Ju folet për këto programe dhe në prioritare. Sa programe ka Universiteti Korçë? 10? Universiteti Korçë kishte ka 10 programe të shpallura programe prioritare. Në fakultetin e bujqësisë? Në fakultetin e edukimit? 3 janë në fakultetin e bujqësisë, të tjerat ka në edukimi, të këshkencat lartë kishte, kështu që janë këto që përmanda, të bujqësisë janë të treja, kemi kiminë, historinë, gjografinë, gjullet tërsinë, edhe tek ekonomiku ishte një program, të cilat në udhanë këtë vit, ju udhanë senateve akademike për t'i shpërndarë, si pas një VKM-je, ku thuaj që duhet kënë prioritet ato që kanë mësh numër më të masë studentësht të registruar. Pra t'ishte në përputhje me to. Por duke u konsultuar edhe me Ministrinë e Arsimit, dhe parë, thanë që kjo VKM-je edhe mund të mos meret parasysh, po të shihet vetë nga universitetet se ku me ndojnë që janë më keqë. Universiteti Tiranës shumë e di shumë mirë që i danë vetëm një fakulteti. Të gjitha ato që... Ndërkohë që ju e shpëndat në disa fakulteti? Ne e shpëndam, ne kishim relativisht më shumë se... Kishim afërsisht sa Tiranës. Tiranë kishë 25, ne kishim 24. Kështu që i shpëndam edhe në bazë të numërit të regjistrimeve, pa edhe të mesatares. Kishim shumë në atë të kimisë, me marveshje duke parë me senatorët. Kur thatë shpërndarje, po flisnim për kuotat? Për të marë, për të përfituar. Po, për të përfituar 400.000 lekë të vjetra, sa është edhe paga minimale? Atëherë, sa pagat e tjela keni shpërndarë në këto 10 programe? 24. 24. Po sikur vendimi i Këshillit të Ministrave thotë të gjithë studentët që do regjistrohen në këto programe do përfitojnë këtë shumë të pagës minimale. Në fakt, nuk pasarë rezultuar kështu? Unë nuk e di që të thotë që do përfitojnë të gjithë. Thotë përfitojnë këto programe. Tjetër është përfitojnë dhe
Pastaj, si ta kuptoj këtë, zoti, zoti Bella? Nuk mbesoj se ka qeveri kaq të pasur në botë. E kam të vështirë për të kuptuar, shpeshherë ty, mënyra se si luan. Ti ua them këtë, nuk jam as në mbrojtje të qeverisë, po aty ku e ka qeveria, ka qeveria, aty ku e ka universiteti, ose rastësia pastaj, varet se si është transmetuar edhe kandidatëve. Për shumë kandidatë studentëve, unë ja kam thënë mbrojtën time, do përfitojnë nga këto bursat. Gjatë takimeve që keni pasur me maturantë në shkollat e ndryshme? Po, dhe natyrisht që edhe kur filluan, kam thënë që do përfitojnë një pjesë e vogur, valin nga kuotat që na japin. Por nuk besoj se do vazhdoj dhe kështu, sepse nuk është universiteti ai që jep, është qeveria. Dhe më mirë se sa qeveria, nuk e di as kush se ku duhen shpërndar këto fonde dhe ku është vërtet prioritet për qeverinë, për vendin. Dhe këtë vit besoj është bërë në këtë formë të tillë, që krijoi dhe keq kuptime dhe qef mbetje, sepse të gjithë mendonin, thash nuk mund të ketë, sado e pasur të jetë një vend, nuk mund të ketë qeveri në botë që të paguaj gjithë atë numër studentë. Ne kishim këshumë 109 student që i plotësonin kriteret. Paguash 109. I plotësonin kriteret me notë mesatare, apo që ishin regjistruar në këto programe? Që ishin regjistruar në këto programe dhe çfarë duhesh. Me shpresën se do të përfitonin këtë? Ato i merte Akfali, agjencia që është përkatëse në Tiranë, dhe ata i shikonin me radhë dhe thanë që nga këta fitojnë 109 veta. A këta 109 ti do t'i jep një vetëm 24 që kishen në dispozicion të këtyre. Po thash, ndoshta dhe ishte e nxituar edhe nga në qeverisë në këtë pjesë, sepse duhen parë vërtet cilat janë prioritetet e vërteta. Unë, jo më kote, përmënda dhe Gjulit Tërsinët gjithat. Universiteti i Tiranës në vit të parë kishte 115 student Gjulit Tërsisë. Për shkak të kësaj mbështetje edhe financiare, apo kishte, të më thënë kishte interes. E kam ditur numrin, numri atje ka qenë gjithë një i lartë. Bilet shkon drejt uljes dhe atje, por në qofë se vjetë kishte 130, këtë vjetë kishte 115, nuk kishte vetëm kjo. Ata që duan të zgjedhin e zgjedhin, nuk shkojnë vetëm thjesht për të marrë këtë, për të përfituar. Po një pjesë, edhe jo të informuar mirë, e kanë bërë këtë zgjedhje vetëm për të përfituar nga kjo pagë. Financiarisht këtë pagë si minimale. Sidomos ata që janë pa punë, kanë edhe një mesatare, do pse mos shkojnë në shkollë, marrë edhe pagën, edhe marrë edhe një diplomë në fund fare. Zoti Bello, a është vërtet që në fakultetin e bujësisë ka patur të regjistruar student të cilët kishin shumë vite që kishin mbaruar shkollën e mesme, pa thënë, edhe në prag të pensioneve? Ka pasur dhe rastet të tillë, jo vetëm në bujqësia, kudo ka pasur, edhe në kolegët që kam biseduar unë me universitetet e tjera, ka qenë kjo, sepse me ndonin që do përfitonin të gjithë, dhe ajtë të regjistrojemi dhe në moshë, kur është edhe në prakë pension. Cila ka qenë mosha më madhe? Po përshëmë kishim në edhe në pension, për që agjensia për katë se ka skualifikuar atë, sepse s'ka përse të japë qeveria për një që nuk mund tjetë nëse për kështë dalë në pension dhe vjen dhe është registruar në këtë programë? Ose është në prakë pensioni, nuk e di. Ose ka qenë në prakë pensioni. Po, ka dhe nga ta, unë di përshëm në djenin time, ka edhe ata që kanë mbaruar para 10-15 vitesh, por që vinë sepse duan të kenë këtë programë studimi pa pasur parësysh këtë. A, të më thënë. Nuk do të fusim të gjithë në një... Sepse studentët... Unë edhe sot që firmosa një diplome, pash studenti ishte në moshën time, që atë në të kohë, kur është regjistruaj, nuk ka pasur fare programë prioritare dhe këto. Ata që duar së të bëjnë, nuk duhet t'i përfshim të gjithë tani këta dhe të themi që kanë yrë të gjithë vetëm për shkak të pagës që i e pej për këto programë. Në tre programe, në qofë se jam korekt... Duhet të themi edhe, se dhe mos për bujqësinë. Po pra, unë këtu duhet me edhe më të këpjesa e bujqësisë. Këtë vit, gjithë pedagogët e fakultetit bujqësisë kanë dalë në teren në përshkolla dhe i kanë informuar, se nuk është thjesht që do përfitoni nga kjo. Por nëse ka një zanat, të i themin, një profesion, është profesion i agronomit e këtyre që mund të siguroj më shumë, pra ke më shumë avantazh për të zënë punë, se sa një profesion tjetër. Dhe për këtë, në qofë se ti informon që, re, vërtet ti do vishë, sepse në njerë maturantët, jo në njerë, për shumë erë janë të pa mirë informuar për këtë pjesë, dhe me informimin e sakt, kjo presupozon që të shkosh ti si pedagog universiteti, të thuash ne afrojmë këto programe. Në fakt, a ja u kanë thënë këtyre studentëve që erdhën në kaqë shumicë, se në tre programe kanë ardhur, pra janë plotësuar kuotat, 60 studentë më shoqë ka bërë. Për herë të parë, fakulteti bujqësisë i plotësoi kuotat, edhe për shkak të kësaj politike? Nuk na u miratuan. Nuk besoj se vetëm shkak i kësaj. Jo, po them, mos nuk është ka qenë kjo një arsye. Në qoftë se do shkojmë me këtë logjikë, bie që
të ngeleshin vetëm nga ata tre studentë që kemi dhënë ne këto dhe pjesa tjetër të ikin, po nuk ka ndodhur kjo. Në fakt, a është vërtet? Largim edhe mund të ketë, siç kanë zhvilluar universitetet. Mund apo ka ndodhur? Ka ndodhur, por nuk është për të marrë shifër, për të marrë në referencë, nuk. Pra, janë nga ato që kanë ardhur engas për të marrë këtë shumë financiare, i pa punë jam, një shkollë të mesme kam mbaruar, një mesatare kam po shkoj aty. Kemi pasur në të gjitha vitet. Po ne tani kemi tendencën të shohim sikur ikin për shkak të kësaj. Mund të ketë edhe të tillë që mund të shpresonin, ishin të bindur që do ta përfitonin këtë, dhe nuk e marrin dot, janë zhgënjur edhe kanë ikur, por kjo ndot kudo. Nuk. Pra nuk janë për të marrë në referencë, po thoni. Pra nuk, nuk ka largime të shumta. Nuk është masive, sepse do ta quajë masive në qoftë se në këto programe studimi nga 109 që i plotësonin, se ato janë 100... Jo, po shkojtë të fakultetit i bujësisme, se te përmi. Se si student janë rreth 150 studentë në programet prioritare. Por? I bie, po jo të gjithë i plotësonin këto, siç thashë ky sot e ishte në moshë të madhe edhe të gjëra të tjera që kishin ata përfitojnë bursa të tjera nga vende të ndryshme, pra ti nuk mund të marrësh disa dhe i ka para agjencia këto dhe na i ka dërguar. Pra nga 150 i bie që nëse ne dhe heqim 24 i bie që të na largoheshin 120 studentë tik. Që në fakt nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur. Mund të kenë ikur thash janë rastë izoluar. Nëse shumë të këto ikurit kanë ikur nga fakulteti i bujësisë, apo ka edhe nga programet e tjera? Edhe nga programet e tjera, edhe nga programet që nuk janë prioritet kombëtar kanë ikur. A kanë ikur. Se vinë, po problematikat janë të shumta në për familje, thash nuk, prandaj them që nuk dua ti konsideroj të gjitha edhe ikjet që mund të ketë që na kanë ndodhur çdo vit, çdo universiteti i ndodh. Ti themi që kanë ikur pikërisht sepse janë zhgënjur nga kjo. Zoti Bello, dua të mbetem te një takim tjetër që keni pasur, bëhet fjalë zëvendës ministri i bujësisë, zoti Arjan Joplari ka pasur një takim më duket me pedagog, por dhe specialist të fushës së bujësisë për ngritjen e një laboratorit i cili i mungon Korçës, i mungon fërmer korçar, shkojnë dhe bëjnë analiza të ndryshme për fshihet ato të tokës, i bëjnë në vendet Qin, në Greqi, kryesisht që të gjitha analizat që bëhen shkojnë nga deri në 500 euro thonë specialistët apo fermerët potencial dhe super mjal potencial. A mund të më thuash diçka më tepër? Çfarë ka qenë kjo marrëveshje mes Universitetit të Korçës dhe Ministrisë së Bujqësisë? Shiko, kur kemi bërë një takim kohë më parë, po edhe këtu në studio e kam thënë unë, që ne kishim laborator shumë të mirë që kemi përfituar nga projekte të ndryshme europiane, jo vetëm të bujqësisë, po edhe në fakultetet të tjera, dhe s'kishim ambjente dhe s'kishim specialistët e duhur për t'i vendosur në funksion këta. Ne kishim gjetur specialistë, në fund gjetëm laborant të kimisë, por nuk kishim se ku t'i vendosnim këto, sepse laboratori brenda ka pajisje duhet të jetë vetëm për laborator, jo si që janë që të ynë dhe student. Pra bëhet atje me ato që çlirojnë gazra gjëra, duhet t'i plotësojt gjitha kriteret. Ne nuk i vinim dot në punë. Dhe kemi diskutuar atëre me ministrin Niko Peleshi. Kur ishte ministri i bujqësisë? Për ta parë këtë gjë, është i jashtë transmetuar që në atë kohë, dhe më pas kur ka ardhur, më ka thënë që nesër vjen ministria e bujqësisë, ka qenë në fund shtatori, diçka e tillë. Në vjeshtë ka qenë, nuk e mbaj. Ka qenë ministria e bujqësisë, aktualja që është, në një vizitë, tha, mund të shfrytëzojmë, tha, që të takojemi 10-3, parashtrojmë edhe asaj këtë problem që keni, për të parë nëse mund të marrim qendrat e transferimit të teknologjisë bujqësore që është... Që është tek drejtoria e bujqësisë. Tek. Dhe në takimin që patëm, ishte një takim i zgjeruar, ku morëm pjesë edhe pedagogët të fakultetit bujqësisë, na u tha që të bëhet një preventiv, na u tha edhe nga ministri Niko Peleshi, të bëhet një preventiv, unë do ndryjoj në qeveri për të parë si mund t'i rregullojmë këta laborator dhe të vendosin në funksion. Ishte lënë pak pas dore, sepse u la. Me që zhvillon të takimi Ministria e Arsimit, tani, u interesua të njerë Ministri, Peleshi, dhe tha që duhet t'i thrasim dhe kaluan në marrëveshje konkrete, u dha në afatet e duhura për t'i parë këto, preventivi e shbërë, firma që duhet që e projektimit, qërë duhet dhe mendojmë që në muajnë pril, maj maksimumi që të vjetë në funksion të plotë laboratorët që mund të certifikohen më pas
edhe për të bërë analiza të cilat do janë të vleshme edhe jashtë vendit. Pra kjo nuk do të jetë thjesht për analiza për fermerët, qoftë edhe për prodhimet që eksportojmë, do të jetë edhe për punë kërkimore shkencore të pedagogëve, si edhe punë laboratorit të studentëve, pra do jetë për të gjitha, po për të gjitha, jo vetëm si përfitim, se kjo është njëra anë që e kemi në misionin e arsimit të lartë për shërbime ndaj të tretëve, por ajo mund të përveç kësaj do shërbejë thash edhe për studentët, për parë konkretisht se ç'ndodh, si bëhet, sepse ndryshe është të shikosh konkretisht si ndodh një, se po ju tani një fushë që se njoh mirë, e mira është që të në një emision të posaçëm absolutisht të rriten së shpejti do jetë edhe dekani i fakultetit. Dhe ata vetë mund të thonë konkretisht se çfarë do të bëhet në këto, por që jam i bindur që shumë gjëra do ndryshojnë në fakultetin e bujqësisë duke ngritur edhe laboratorët modern, që është një nga kriteret për të qenë një institucion prestigjos në tregun. Interesant, zotë rektor, ju e keni thënë, edhe një tjetër këtu në Kanak, por një laborator, do të thënë, prodhimi viteve të fundit dhe mbetej pa u... Ne kemi laborator të tjilë edhe të mjekësia, që edhe kemi diskutuar për sëri për të marë ambjentet të tjilë, kemi një laborator modern të fizioterapisë që rrisë përse për munges ambjentesh rrinë të paketuara si që kanë ardhur përgjësi, nuk janë më në funksion, të gjitha këto mund të vijë në funksion edhe për të shërbyrë të tretëve. Edhe për të shërbyrë të tretëve. Dhe po shihet mundësia për të parë edhe me këtë gjë, kemi diskutuar, kemi parë nga afër, ja transmetuam këto dhe ministres, ministria ka bërë një takim shumë të gjatë, të lodhshëm ishte, por në fund fare mendoj që do ketë fryte. Për Universitetin e Korçës? Gjithë një flasë për Universitetin e Korçës. Tek profilizimi, apo dhe tek këto laborator edhe për të ardhur, sepse e kam mera këtë pjesën e profilizimit? Pa profilizim? Sepse duha të myllë me këtë pjesën e profilizimit edhe pjesën e partë e misionit Konak. Kudo universitetet janë të profilizuar, nuk mund t'jesh për gjithë shka. Sepse del shume për lumë që thotë populli. Më mirë t'i kesh pak dhe sakt, për çfarë bëjmë më mirë? Këto bëhen dhe profilizimet kanë gjene tyre të mirë që orientojnë dhe studentët, pra të mos i keshti studentët të thjesht nga rajonin, klasë. Të jenë studentët nga mbarë vëndi, pse jo edhe nga, edhe trevat shqipfolse, po edhe për te i atyre. Në qofë se programi do jetë i mirë akredituar, në qofë se ti nxjerë specialistë të mirë, pse jo. Pra të shkojmë pastaj në fazën tjetër që është ndërkomptarizimi, të komptarizojmë. Do flasim më vonë edhe për komptarizimin dhe ndërkomptarizimin, zoti Bello, por ajo trema, ajo pjesë e reagimit, unë sepse e kam një kështu, një dhoj friget se reagimi pedagogëve nuk do tjeti paket në këtë rast. Ska reagim të pedagogëve, për shumica e kërkojnë në profilizimin, pëse jo. Po edhe kështu nuk mund të vegjetohet. Të një se të kuptoj, edhe pedagogët e duan profilizimin, edhe kështu nuk mund të vegjetohet. Po e dim dhe ata që kështu nuk mund të jetojmë gjatëm, kështu që s'kapë që do thotë se nuk do të kemi nesër, në qëse e kemi këtë profilizim, diçka afro 200 pedagogë që ka Universitetet e Korçës, do kemi më pak, 196. Diku tek 120 e ca janë. Edhe ato që janë nga, dhe me thënë, po flasim për staf akademik. E qartë, staf akademik. Në qëse ishte edhe pjesën tjetër? Staf akademik shumë miri kualifikuar, për mendimin ti. Jo, se vendushim. Që për të gjithë ka vënd. Do flasim më vonë, edhe për komptarizimin dhe ndërkomptarizimin e Universitetit të Korçës. Atëherë, ndaloj këtu pak për një hapësirë reklamet dhe rikëthemi për sërinë studio. Jemi rikëthyrë në studio, jemi drejt për drejt, televizionin sot shtatë, Sondër Konak, jemi me rektorin e Universitetit e Korçës, profesor doktor Dimitër Bello. Zoti Bello, në pjesën e parë të emisionit Konak, jemi ndalur tek takimi që ka patur Ministria e Arsimit dhe Shkencës në Korçë, në Universitetin tuaj, por edhe në bashkin e Korçës, ma di ka patur edhe takime tjera, jemi ndalur kryesisht tek profilizimi, por edhe tek pjesa e një marveshje mes Ministrisë Bujqësis dhe Fakultetit të Bujqësis të Universitetit tuaj, për ngritjen e një laboratori, por duat vitani tek komptarizimi i arsimit. Pse ngu një këmë, pa komptarizim, nuk shkojmë të ndërkomptarizimi? Unë e kam thënë edhe në emisionet e tjela, kur qeveria ose këj komiteti që këshim vetë unë i më shonë të më fort
ndërkombëtarizimit, unë kam thënë që ne duhet të kombëtarizohemi njërë, pastaj të ndërkombëtarizohemi. Pra të jemi të fuqishëm në tregun kombëtar, pastaj të kalosh në diploma që mund t'ja ofrosh edhe të huajve, që të bësh programe të përbashkëta me universitetet. Ju e lidhni profilizimin me kombëtarizimin bashkë? Profilizimi ta them me fjalë se pse e tham shumë. Po e thua, por unë s'e kam marr me fjalë të bujqësisë. Po. Një bim që të jetë e shëndetshme duhet të shartohet apo jo? Sigurisht. Ka shartime që bëhen absolutisht. E krasitje, në krasitje. Edhe në dru frutorët ka. Është shartim dhe krasitje. Po. Pra ti e krasit, ja heq pjesët e panevojshme që bima të jetë më e shëndetshme. Atje ku duhet bën edhe shartime që janë programe të reja. Të, po, e në të njëjtën, në të njëjtën mënyrë do funksionoj, pra universiteti si tërësi do jetë më i shëndetshëm kur është kur krasitet mirë. Krasitet edhe kur shartohet me sythat që duhet. Edhe një herë, po, qartë. Tani e mora përgjigjen që kam gati 35 minuta që pyetës Magellan. Momentalisht, me këtë shembull konkret e kam marrë përgjigjen zoti Bell. Kjo tema kërkon një krasitje që ka do të thotë se ky universitet nuk ka nevojë për kaq shumë programe dhe nuk ka nevojë për kaq shumë pedagog. Nëse po përdora shartimin. Edhe unë, po, është qartë. Sjellim ato programe studimit që ka më tepër nevojë minimum tregu i punës, ë? Dhe u kuptova drejt në krasimin. Ministria kur doli në deklaratë tha që është një ne na janë në shmiratuar një program plus që nuk e kishim deri tani program master në po statistika që duhet ta riformulojmë për të kaluar në fazën e dytë, dhe një program tjetër që kemi të përbashkët me Universitetin Politeknik, që është inxhinieria kompjuterike. Në fakt, me këtë universitet, doan ka një marrëveshje për të një program që do filloj, do startoj që vitin e ardhshëm akademik. Vetëm një program, apo? Një program. Një program niset, program e më pas? Që është i kërkuar në tregun vendës edhe jashtë, pra që është edhe diploma studentëve do jetë me dy logo të universiteteve apo do jetë me dy logo të universiteteve dhe propozohet që të marrin edhe diplomën e informaticienit, po edhe ata që janë më të mirë, ne jemi së direkt tani merren specialistët për katës në të dy universiteteve për ta bërë këtë program sa më të shëndetshëm që të rezistojë kohës. Mos hapim programe që të dështojmë nesër. Po, pas një programit do ketë edhe programe tjera? Apo? Pa tjetër, sepse edhe ministra vetë undalë pikërisht të ky, po themi, binjakësim. Ne jemi dhe në një program tjetër që na u këthyje për të ripar edhe njërë është program doktoral për studime balkanike dhe s'ka vënd më të mirë se sa Korça për pozicionin geografik që ka, për specialistët që ka, për të parë edhe për studimet e Balkanit në kuadrë edhe të albanologjisë, përfshjet brënda albanologjia, por edhe shkencët e tjera, për të pasur këtë program dhe këtë e kemi me një universitet në Bullgari, siç kemi edhe një program tjetër që ka Fakulteti i Bujqësisë me Ekonomikun në programin master, pra ne jemi në programe të tilla që i quajmë në ndërkombëtarizim, pra në programe me universitetet bashkimit evropian dhe jemi tani me këto universitete tutje mjal për ta bërë pak më të kuptueshme edhe për ata që janë duke ndjekur. Pra diploma do të jetë e përbashkët. Diploma do të jetë e përbashkët me logot e dy universitetit. Po pra, një universitet i evropian që kemi, konkretisht këtu është një universitet prestigjios i Plovdivit që është në bujqësi, që është një nga edhe në rang ndërkombëtar i rankuar mjaft mirë, dhe universiteti tonë që është Fakulteti për Katës që folëm me bujqësia ose bashku me ekonomiku. Dhe është kurse pjesa e balkanistikës, e balkanologjisë, studimeve balkanike, folklorike, çfarë janë këto të gjitha që përfshihen brenda në balkanistikë. Mendojmë që do ta kemi shumë shpejt si një kusht për ekzistencën e një institucioni të arsimit të lartë që duhet të ketë patjetër studime të nivelit të tretë që janë studime doktorale. Ministra foli edhe për një bashkëpunim me një universitet të Selanikut. Për cilin universitet bëhet fjalë dhe për çfarë programi studimit? Ne e informuam ministren këtë pjesë sepse ne kemi marrëveshje bashkëpunimi me Universitetin Aristoteli të Selanikut. Unë jam takuar me dy rektorë tani, por para një jave atje rektorët janë ndruar shumë shpesh dhe nuk kemi pasur konkretizim sepse rektorët nuk arrin të bëjnë disa muaj dhe ndrohen. Dhe në takimin e fundit që ishim me rektorin para ardhës, ai u interesua jashtëzakonisht shumë kur mori vesh që universitetin për programet që kishin për të hapur programet të përbashkëta. Ai ishte mjek dhe thoshte mund të bashkunohemi edhe me pjesën e infermierisë, por edhe me programet të tjera ekonomike të kështu me radhë. Dhe nuk kemi konkretizuar
jemi akoma në bisedime për të parë mundësinë se në çfarë programi mund të kemi gjithë përbashkët me ta. Të shpresojmë unë rektori i zgjedhur para një jave të ketë qëndrueshmëri të jetë gjatë në detyrë sepse me ndryshimin e krerëve gjithë një ndryshojnë edhe stafet e kështu që sidomos të atë marrëdhënieve që janë me jashtë e kështu me radhë. Dhe besojmë që do ta konkretizojmë dhe atje, po kemi pasur edhe me Universitetin e Janinës, ka ardhur rektori Janinës dyherë, ne kemi shkuar atje me stafet, me specialistët përkas për parë mundësinë se ku mund të bëjmë programet të përbashkëta. Dhe nuk është e lehtë për të bërë një program të tillë. Pse? Nuk janë programe që bëhen. Jo, se nuk duhen bërë studime përkatëse sipas legjislacionit përkatës të vendeve. Bullgaria dhe Greqia kanë një problematik në lidhje me legjislacionin atje, sepse programet e tyre ndryshojnë nga programet tona, programet Europës në përgjithësi, në kohëzgjatjen dhe kreditet e niveleve të studimit. Ata kanë me 4 vite akademike, me programin bachelor dhe një vit e kanë master, ne kemi 3+2. Por edhe këtu është gjetur moduli, studentët që janë të Greqisë ose të Bullgarisë do kenë më pak kredite në programet master dhe më shumë në këtë dhe kështu që ka regulator. Pra, pas keni shkuar deri tek pjesa e zgjidhjes teknike të këtyre programeve. Pas zgjidhjes teknike ti nuk mund të kesh nesër. Bullgaria kishte problem tjetër në atë kohë, përveç krediteve kishin edhe ata nuk legjislacioni i tyre nuk njihte diploma dyfishe, domethënë një diplomë të firma në shkrimi një rektori vëndas me një të huaj. Por edhe atje kemi pasur takim edhe me Ministrin e Arsimit të Bulgarisë që ka qenë së bashku me Ministrin tonë në një takim 3-4 rektorë që ishin në Tiranë e pamë dhe këtë dhe thanë edhe kjo mund të zgjidhet. Dhe kjo edhe nga ka penguar në për programin doktoral që besojë da kemi shumë shpejt. A të bëhanë, kur thoni shumë shpejt? Brënda vitit. Brënda këti aktiviti. Doan, duke mbetur te kjo pjesa e ndërkombëtarizimit, vetëm me këto universitete, jeni në bisedime apo në përfundim të marrëveshjeve të caktuara për programe të ndryshme? Marrëveshje janë bërë jashtëzakonisht shumë. Unë nuk kam statistika këtu me vete, por statistikat mund t'i keni në dispozicion. Marrëveshje me shumë universitete kanë bërë me edhe në Itali të interesuar për pjesën e vreshtarisë dhe ata e këshin problemin me Italinë, nuk e di dherë ku kanë, sepse ata po e ecin pak më nga dalë se sa ne e kemi më të letë në këtë pjesë, sepse qeveria shqiptare ka akorduar një fond, vitin që shkoj ishte në 8 milion euro, vetëm për programet ndërkombëtare të tjilë prapë, për gjithë stafin që vinte, gjithë bugjetin e përballonte qeveria, pa i yrë në bugjetet e universiteteve përkatësi. Kështu që lehtësi ka nga ana jonë, gjithnjë është parë më shumë pengesat e këvëndet përkatëse dhe thashë, ne kemi njësur me një program modest, natyrisht që nuk është pak për kohën që kemi njësur, sepse ndërkombëtarizimet këto kanë filluar para 2-3 vitesh, por që besoj që në të ardhme do ketë shumë më shumë, se sa ka që. Në fakt, para pakosh, ajo vizita e rektorit të Universitetit Politeknik të Tiranës, në zyren tuaj, ma dika qenë se bashku me zëvëns rektorin, a mund të ma thuash edhe njëherë, ishte thjesht për një program që po flisni, apo për diçka më shumë se kaq? Në rrëtë parë, rektori i Universitetit Politeknik, që është në mandatin e dytë të ti, është nga Korça. Zëvëns rektori po kështu është nga Korça. Dhe që në fillim, kur kemi njësur mandatin që kam njësur unë, që jemi prezentuar, që jemi takuar, gjithnje kemi në fokus këtë që ore ne, midis dy universiteteve, nuk ka pasur asë njerë marveshje e bashkëpunime, ajta bëjmë. Po thjesht ka qenë shtyrë në kohë... Por nuk ka qenë thjesht mardënje dërman bashkëpunimit, me te përse kaqë? Me te përse kaqë dhe shumë të interesuar, duke qenë Korçara ata, interesuar që të fuqizohi Korça, si mund të fuqizohet, sepse ata ka një profesorat shumë më të universitet më i vjetër, profesorat të gjithë me tituj, me grada, që kanë shumë programe, ata kanë shumë programe ndërkombëtare, ata kanë me Francën, kanë disa programe që i kanë të përbashkët. A mund t'i kemi nesër në Korçë këto programe? Që ato mund të futet programi t'il që t'jetë edhe tresh, se lejohet, edhe me tre, pra Frances, Politeknik, Korçë. Be këtë rast, edhe pedagogit e rinjë që kemi ne mund të mësojmë për profesorit vjetër, që nesër t'jenë
profesorët e ardhshëm të Universitetit të Korçës, dhe kur ka nivel cilësi të tillë, natyrisht edhe regjistrime do kesh, sepse janë programe... Si të kuptoj këte, kur cilësia? Cilësia e studentëve apo e pedagogëve? Cilësia e pedagogëve dhe e studentëve do jetë një kosisht. Cilësia është e dyfisht, po kur themi, kur ka bashkëpunim, kur ka bashkim institucionesh, natyrisht që gjenë më shumë, numri është më i madh, sidomos me universitete që janë më me përvojë dhe që janë të profilizuar. Se ata, duke qenë të profilit të tillë, ata natyrisht janë më mirë se sa ne që jemi të shpërndarë në profile. Pra ndaj profilizimi. Pra ne që jemi të shpërndarë... Pra ne në rasin konkret kemi një marrëveshje me një universitet të profilizuar, është i profilizuar. Po. Dhe ai mund të na ndihmoj pikërisht në atë profil që është i fuqishëm. Në fushën e mjekësisë, në qoftë se ne do kërkojmë nesër asistencë për infermjerin ose për mamin, natyrisht që do kesh me Universitetin Mjekësor të Tiranës. Në qoftë se do na duhet për sporte, do kesh me Universitetin e Sporteve të Tiranës. A keni filluar bisedat për këto? Ne... Për këto bashkëpunime, kësha fjallin? Bashkëpunimet kemi filluar, pa tjetër, sidomos me Universitetin e Tiranës, me rektorin, ku jam edhe staf, kam qenë atje dhe jam staf mësimdhënës në Universitetin e Tiranës, po edhe me Politeknikun, të dy janë për fatin e mirë janë me origjinë në Korçar. Me rektor Korçar. Janë gjithnjë në... Në dispozicion për bërë më të mirë në Korçar. Janë të interesuar që Korça të jetë gjithnjë në maj, si që ka qenë në pjesën e arsimit. Zoti Bildo, herë pasere keni pas takimi me Ministrin Peleshe. Po. Diskutoni për qëfarë? Për të artëve në universitetit, për të mirë në ti si mund të bëjmë më mirë. Interesit ti, si në mosë së fundëmi dhe ndërhyrja ti ka qenë shumë e fuqishme që kjo universitet të jetë në bazat e fuqishme. Dhe unë gjerastin të falenderoj, unë e kam bërë edhe në sytë kolegëve, kam thënë, edhe në pjesën kër bë edhe me studentët për kartën e studentit, por edhe në pjesën e profilizimit, ndoshta ka qenë vëmendje ti edhe ne që ne u caktuam edhe universiteti i parë që më pëfut në këtë projektin pilot të strategjisë, të artimit të strategjisë afatgjatë të shvillimit të universitetet. Që dashje pa dashje do e kalojnë gjithë universitetet. E gjithë kjo, erdi edhe për shkak të asaj shkunje që i bët ju si rektor dhe senat? U nuk e di pse shkunje në të kuptim. Jo, nisu nga fakti se nuk mund të shkohet më kështu, po e them thjeshtë. Ju keni qenë objekt i shtypit të shkruar, i shtypit online, i shtypit në mënë televiziv, ka patur një interes të jashtë zakonshëm. Për të mirë apo për të keqë? Ka qenë, sigurisht, atë mund të më thoni ju. Të më thënë, pra për të mirë apo për të keqë, këtë më thoni ju. Pra e gjithë këtë tërmet që ndodhi, sa dhe ju në një moment e humbet pak qetsin, që është ja është, pra a është në të mirë të arsimit të lartë në Korçë, e gjithë kjo, profilizimi, komtarizimi, ndërkomtarizimi, të gjithë këto element? Ne bëmë një zhurmë. Nuk mund të quaj zhurmë. Bëmë zhurmë, e quaj unë me... Jo, unë nuk e quaj zhurmë. Me fjalë më të thjeshtë... Ju guxuar, unë mund të thëmë ju guxuar fort. Dhe duke guxuar, troqim vëmendje në qeverisë. Që qeveria është tek ne tani. Po pra, pikrisht, për këtë përta. Që krijon edhe xhelozi ndoshta për institucionet e tjera të arsimit të lartë. Jo pa që dhejmë të pyta, a keni patur telefonata, biseda, pra kur ju guxuat dhe... Pa tjetër, edhe vizite ministres është parë nga disa kolegë në kanë marro qa po me ne qa do ndodhë me universitetet e tjera të rrethëve. Por, në atët luftës për eksistencë, si kush shikon atë tokën e vetë që e ka rrethë rotu. Pra ne shohim universitetin tonë. Dhe gjitha levizjet që janë bërë, kanë dalë për të mirë. Zoti Bello, sepse po të bëj një pyetje të drejtë për të drejtë. Në momentin e parë, kërë ju keni ardhur në zyrën e rektorit të Universitetit të Korçës, kanë kaluar disa ditë. A mund të me japësh një përgjigje të drejtë për drejtë? Çfarë i thatë vetës? Në konak, flitën fjalë burrash. Vetës i thash që kjo universitet duhet të lëvizë, duhet të ndryshoj, sepse koha është e ndryshimit. Koha ta imponon ndryshimit. Dhe të largohem faqebardhë në fund të mandatit. Faqebardhë në që kuptim? Ti kem dhe në universitetit aqë sa mund t'i apë një rektor. Duke e shkundur ka që fort? Duke e profilizuar, kontarizuar, ndërkontarizuar? Pa të është, a i është një kush që ta dikton koha. Nuk varet... Lungë kushe e bëni pari. Thash, më pas...
lumja ti moj koqa lule, pemen, po që le pas shoqet e tua, edhe në, edhe në këtë reformë të thellë të arsimit. Lagën ta quajmë të lësh të pamjekuar, nuk është mirë, kështu që po, këtë së shkënduar, ajo lumja ti moj koqa lule. Fix edhe këtu, në arsimin, edhe në këtu, në këtë reformë. Je optimist se vërtet do të lëmë shoqet pas, pra universitetet e tjera rajonale të vendit? E kam bindje. Se keni mbështetjet fort? Pa tjetër, edhe dim që kërkojmë. Dim se qëfar kërkojmë edhe mbështetja nuk në kam nguar. Zoti Bello, edhe sa kohë duhet që të përfundoj mandati juaj parë? Normalisht mandati përfundon në 24 gusht të këti viti. 24 gusht? Pra është vit zgjedhor këtë vit. Zgjedhor. Do jeni edhe njërë tjetër e keni kërkesen për të kandiduar për mandatin tuaj në dytë? Nuk e mendoj fara atë pjesë. Unë mendoj që... Nuk jeni në kohën për të menduar, apo? Unë mendoj që këtë mandat që më kanë zgjedhur me një më votë masive, ta justifikoj. A jo, flasë e pjesë kështu, a e keni kohën për të quar në fund atë që farë keni menduar, vedhëm pas pak ditës që keni ardhur në zyren e rektorit të Universitetit të Korçës? Ato, shikoj, se gushti në një moment, shumafër. Në njëri kur nuk e thjesht kur e shikon nga jashtë një pozicion, pozicion e rektorit, natyrisht që unë kam pasur miq rektor, që tjetër është ta shikosh nga jashtë dhe tjetër është kur e përjeton vetë brenda. Të tjera ëndra mund të kesh kur i futesh dhe të tjera... Tjera ëndra, më falë, para se të vinje, të hynje në zyren e rektorit? Pra, në qofë se një rektor shkon në mandatin e ti të dytë, a i ka shumë të qartë e gjerat më pas se qëfar duhet të kërkoj, se në fillim fara është i pa orientuar. Kohët janë tepër të vështira, me shumë sfida për arsimin e lartë, dhe ti duhet të mbjetosh qoftë duke marrë kosto personale në njërë përsi. Zoti Bello, shiko, unë të mandë do të pysë prapë, e ti që keni marrë kosto. Ju u larguat nga Korça, me gjithë se nuk i kështë shkëputur mardhanjet e mësimdhënjes, pra shkuat në Universitetin e Tiranës. Kur u këthyet kështu, pra tashmë si rektor, a menduat nuk pas ka ndryshuar asgjë në këtë universitet? Nga i që e latë, e ky që e gjetët. Shiko, ky universitet është universitet sepse ka ndënë ndikmes të gjithë. Dhe unë në fjallën time përshëndetëse në fillim, kur është bërë konstituimi i stafit, i senatit, kam falendëruar të gjithë rektorët për ardhës, pa përjashtim, i kam miqë si kam miqë, të gjithë kanë dhënë ndihmës, si pas mundësive të tyre. Ky universitet është këtu ku është, sepse kanë ndihmuar të gjithë. Absolutisht po. Nuk mund të jetë vetëm merite një njeri jo. Dhe në kohë të ndryshme, sfidat kanë qenë të ndryshme. Nëse njëre një kohën e nuk gjenim, nuk kishim mundësi që t'i plotësonim, aqë shumë kërkesa kishte për të qenë në universitet në Korçë, dhe di që ngeleshin shumë jashtë, kur filloheshin bëheshin konkurset, po edhe kur na vinin të gatshëm nga ministria, gjithnjë ka pasur dyndje, sepse kishë popullësi, nuk ishte kriteri mesatarës, shumë gjëra të tjera, por atere nuk ta dikton të kohë për të pasur, kishe student, justifikoheshe me numrin, me gjitha dhe, kjo ndoshta ishte edhe në dëmë të cilësis, edhe numërat pa kriterë që vendosnim atere për të marë student. Gjullet tërsin e majmët në merim nga 100 student, se përse duheshim ka që një zote. Pra dhe vetë nuk i kemi planifikuar mirë. Por sfidat në atë kohë ka në qenë të tjera, sfidat sot janë të tjera. Dhe e shumë më vështirë për të drejtuar sot, se sa më përpara. Sot shumë më vështirë edhe për shkak, sepse është ullë numëri i popullsisë. Ajo është e para, por edhe ka ndryshuar... E kur ullet numëri i popullësis, pra ullet edhe numëri i maturandëve që... Nuk është i njëjtë. Nuk duhen ka që shumë mësus sa që janë dashur më për para. Sepse është ullet numëri i qështë? Duhen më shumë informaticien, atje drejtohen më shumë. Kishte dyndjet në për juridikë, ne kemi në shdo universitet ka. Korça këtu është treguar kursimtare, ja ka kursyër vetës disa, sepse naturisht që të falimentonim në... Pra... Në prandaj thash që në numër programe Korça është shumë më mirë se sa të tjerë dhe universitetet e tjera. Pra krasitja të këtë tjera do jetë shumë më e thellë se sa do pritën deg ndoshta edhe pak më të trashë, tek ne mund të jetë ndonjë... Për shkak të këtij profilizimit, po thonë. Po sepse ka shumë, kanë shumë programe. Po profilizimi, po. Ai kur ti profilizoj, në qoftë se
A është qeveria atë që po pyet kështu e interesuar për ta realizuar një reformë të tillë dhe një profilizim, pra atë po e them më konkretisht. Sa shumë të kanë pyetur për profilizimin zotëror. Ajo është mirë edhe për qeverinë, po është mirë edhe për universitetin. Ju e shikoni shpëtimin e vetëm tek profilizimi i universiteteve? E kam thënë që në fillim, unë edhe këtu duhet të kem thënë patjetër që në fillim kur nuk i mëshoj profilizimin, e kam thënë që për ne shpëtimi është profilizimi. Pra, një program studimi të jetë në dy universitete, si që ka shumë vëndet të botës, nuk mund të kesh ku do të njëtat programe. Sepse bie cilësia, bie numri, gjithë shka lidhet përstaj, sepse përse do duhen të gjithë të njëti program në të gjitha universitetet? A e bëjnë të gjitha një loj? Jo. Pikërish këtu qeveria, përstaj me ekspertët që vendosë, si që në ka caktuar në ekspertë, shikon, kjo është e nevojshme, kjo është e pa nevojshme, dhe këtu fillon. E more kërshërën? Se kemi ne kërshërën, ne thjesht shokim dhe mund shikojmë që mund të shpëtojnë, krasitin a i bëjnë të tjerët. Në gusht më thatë, përfundon mandati juaj? Po, e 24 gusht, mbush 4 vjetë, ka që është mandati, zgjedhjet nuk janë caktuar, nuk e di. Ma thuaj, unë po kërkoj përgjigjen e pyetësime. Por? Do rikandidoni, besoj. Nuk e mendoj fare. Si ta kuptoj këte? Nuk e mendoj fare. Ka ko? E nuk po e mendoni në këto momente, ku jemi bashkë në këte emision të drejtë për drejtë në studio, a? Po asë kur jemi jashtë, asë në kafe kur jemi të dy, përseri nuk e mendoj. Nga bashkëpunëtore tuaj, ju a kërkoj një gjë tillë? Ndoshtë. Dhe ju besoj që nuk do të zhgënjeni asë këndë, asë këtë pjesë. Unë kam për detyrë që mos i zhgënjeni në këtë mandat që më kanë votuar. Unë nuk kam bërë marveshje. Pastaj, qiko, të qenurit gjatë në pushtet nuk të bënë mirë. Nuk i bënë mirë. Asë personit që drejto... Nuk janë gjatë dy mandate, zotë i Bella. Po ngullë këmë, adim pse. Sepse, më duke që kur i lënë në mes këto reformat që i ki njësur si as kusht tjetër nga rektoret e universitetetve të bëndit. Nuk është të lënë në mes sepse kushdo që të vi në qofë se ndotë, sepse nuk e thash as këshu, se po i supozojmë të nuk është, as do largohem, as do kandidoj. Kushdo që ta marë pas me, pa tjetër që do të vazhdoj atë rrugë. Uroj, ju vetë, a ju shqetson pak kjo reformë që ju keni ndërmarë dhe do të vazhdoni, a ju shqetson fakti që mund këtë kosto, pra keni fituar mandatin e parë me një votë masive? Pra keni fituar me një votë masive, kjo është e vërteta. A keni frikë se përshka këtë reformë mund këtë kurje në votat? Nuk kam frikë nga votat. Fundja merë atë që meritonë. E në qovë se kandidoj dhe unë bazë do të thotë që s'kam qenë për këtë drejtim. Se shfaj jaskujtë, e shfaj im personal. Zoti Bedosi e me do të thotë që pritëshmërit do kënë qenë shumë të më dha në qovë se unë kandidoj dhe unë bazë. Kanë qenë shumë të më dha se sa këto që dhash dhe... Në fakt, kur gjatë fushatës për mandatin e parë, ju keni folë për profilizim, për komptarizim, për ndërkomptarizim, për marveshje ka që shumë ta? Për marveshje kam folur, kam premtuar që do bëj, sepse duke pasur dhe njohje personale me një pjesë të Balkanit ku ka lidhur puna, edhe me miqët e miqët e për shkak të mësimdhënjes? Të mësimdhënjes në dy vëndet të pak të në Balkanike kam qenë pedagog i regull, qoftë në Beograd, në Serbi, qoftë në Bulgari, por edhe në universitetet tjero kam qenë në Balkan, edhe me njohjet personale që kisha me rajonin, për ta bërë një qendrë të fuqishme Balkanike, dhe këtë qendrë ne e kemi ngritur, në qofë se bëhet edhe shkolla doktorale që unë besoj që do realizohet, sëpse i plotësojmë të gjitha kriteret që duhet, pra një pjesë e premtimeve në këtë pjesë e profilizimeve të këtyre nuk me ndohej, pavarësisht që e qonim në mëndje që thoshim, mëre duhet, se ne e thoshim në një formë tjetë, thoshim, po pse duhet i njëti program tjetë në shumë vënde, sëpse shpërndaj keq edhe bje cilësia, pa e quajtur profilizim. Por profilizimi u pa më pas dhe unë e kam ngritur qoftë edhe në atë të rektorve që kemi thënë që duhet profilisohemi, por edhe me të gjithë takimet që kam zhvilluar, shpëtimi unë personalisht e mendoj që është profilizimi. Edhe një shpëtimi i Universitetit të Kosës dhe Universitetve tjera është profilizimi. Pa. Zoti Bello, edhe njërë, më thatë që do rikandidoni për mandatin të uajtë të dytë. Nuk e mendoj fare.
Unë të falenderoj shumë që ishin këtu. Sepse dëgjoj, në ai që do të kandidoj, përgatitet për fushat, për të gjitha. Unë nuk kam për ta bërë, sikur të kandidoj nuk kam për të bërë fushat, sepse fushata ime është puna që kam bërë. Në qoftë se puna pëlqehet, ti në momentin e fundit vendos kandidon. Kështu që nuk e kam menduar këtë dhe është shpejt për ta menduar. Okej. Okay. Në qoftë se mendon për kandidim, do të thotë duhet ta lësh punën. Sepse do të mendon që këtë s'duhet ta bëj sepse marr kosto, unë s'kam menduar, se në qoftë se do mendoja votat, unë do rria, do vegjetoja si qisha dhe do i kisha votat përsëri, nuk do kisha kundërshtar, por duhen marrë risqe përsipër në të mirë të punës, në të mirë të institucionit. Në të mirë të Universitetit të Korçës. Në të mirë të Universitetit të Korçës. Se në fund fundit Korça është Korçë. Korça është dhe do ngelet në majat e arsimit. Të falenderoj pa fund, Zoti Bellu, që ishin konak sonde në këtë bisedë, që kishte të bënte me profilizimin, kontarizimin, ndërkontarizimin dhe marrëveshjet shumta që ju keni pasur gjatë këtyre viteve që jeni në krye të Universitetit të Korçës. Të falenderoj pafund. Dhe unë të falenderoj dhe unë e them shpesh që është nga studiot më popullore ku asnjëherë nuk pyes se për çfarë do pyetem, ndihem komod, në atë pavarësisht që mbuljesh për të nxjerrë ndonjë lajm ndonjëherë, por që lajmet vetë automatikisht. Të falenderoj. Gjithë një jam i kënaqur në konakun tuaj. Faleminderit pa fund. Këtu pra kemi përfunduar edhe për sonë të emisionin Konak. Konak, sonë të ishte rektori i Universitetit të Korçës, doktor profesor Dimitër Bello. Kemi folur për takimin që Ministri e Arsimit dhe Shkencës ka pasur me rektoratin dhe senatin e këtij universitetit. Kemi folur për profilizimin, kontarizimin, ndërkontarizimin. Kemi folur edhe për marrëveshjet e tjera me universitetet në Bullgari, në Greqi, por kemi folur edhe për marrëveshjen me Ministrinë e Bujqësisë dhe shumë çka tjetër. Nga unë të në froku, natën e mirë.